Por që un kam shumë frikë nga lartësia. Unë edhe nëse shikoj. Atëherë ti vuan nga lartësia apo është? Kam frikë, po. Unë edhe nëse do shkon tapetin më herë, domethënë do mbaj kokën kështu se nuk shoh dot por se kam shumë frikë nga lartësia. Edhe nëse në ëndër shoh që jam diku lart, do përjetoj një mangë. Ka e kanë shumë, e kam dhe unë vetë këtë. Kë raportin me hapësirën e kam problem madh është. Dhe kam pas goxha vonë kam udhëtuar për herë të parë me avion sepse kam pasur një fobi, po kam bërë një teknik që quhet tapping, edhe është kur prek disa pika ku grumbullohet energjia e nervozës. Po ku grumbullohet energjia, se kështu bëret dorë. Po, mund të ta them, është se prandaj e bëra këtë, është në këtë pjesën këtu, është në këtë pjesën këtu si majmundu. Çaçka e kokës si quhet ajo, po. Do të çaçka e kokës si seriozisht. Unë të paktën e di. Në pjesën e ballit këtu, edhe poshtë në sillave. Po, okay. Edhe është një metodë që ka funksionuar. Okej. Pra kuptova që ti ke probleme me lartësinë, mund